Pastrimi i mjedisit është në fokusin e ministrisë, ndaj dhe vëmendja kryesore e këtij institucioni është përqendruar kryesisht në zonat bregdetare. Në prag edhe të nisjes së sezonit turistik, ministri Blendi Klosi ishte në Velipoj, në grykderdhjen e lumit Buna, ku ka nisur një aksion për pastrimin e ambientit. Të bëjmë një thirrje për gjithë ambientalistët, për të gjithë ata cilët japin dhe kanë mundësi të japin një kontribut tyre si shoqëri civile, njerëz të paangazhuar në politikë apo në administratën publike, të bashkohen operacionit tonë të pastrojmë tokën që duam. Pasi një sezoni bukur turistik që fillon që në fillim të muajit maj e vazhdon për 5-6 muajt e tjerë, është i papërputhshëm me këtë situatë që kanë në bregdetet tona. Ky aksion i ministrisë vjen në prag të javës së tokës, e cila nis në 16 prill dhe përfundon në datën 22. Është një situatë krejtësisht alarmante, është një diferencë e papranueshme ndërmjet anës këtej të kufirit të lumit Buna në tokën shqiptare dhe një pasurie prallore, një bukurie dhe zhvillimi ambientalist edhe pashtu dhe turistik në pjesën e malit zi. Prandaj ne vazhdojmë bëjmë një thirrje së bashku me këta tri që në gjatë javës së tokës dhe sidomos në ditën e operacionit madh, datën 22, të bashkohen sa më shumë të rinj dhe aktivistë shoqërisë civile. Nga viti 1970, java e 3 e prillit njihet si java e tokës, ku shtetet në mbar botën angazhohen në aktivitete të ndryshme me synimin pastrimin e mjedisit.